Për të gjithve, këto janë këshillat e fundit për ju, dhe sigurisht do të anisja duke ju rikujtuar metodologjit e punës. Pra, cilat janë fazat e realizimit të një projekti SEO? Në sintez, është rëndësishme të rikujtojmë që një projekt për te tipologjisë së fjalve kyqe për të aplikuar, që ofshin pak apo shumë të gjata apo të shkurtra, është diçka që duhet të mësoni të përbalën gjithmonë me të njëtën metodologji pune si që kujtohet nga fillimi i kursit. Një projekt SEO duhet punohet gjithmonë me 5 fazat të ndryshme, ku sigurisht faza e parë do të vazhdoj të jetë më e bukura dhe emocionuesja përsa o përket krijimit të fjallëve kyqe. Pasit keni përgjedhur strategjit, do të vionit të shkruani shpejt një projekt SEO sa do kompleks gjithmonë në kohë shumë të shpejt. Nga aty, do të vioni me menagjimin e publikimit tuaj, të komunikimin e ti motor dhe të kërkimit qofta i një projekt në WordPress apo në Engine. Më bani në gjithmonë që 15 dit pas publikimit të krye një monitorimin e parë ose analizën e dobishme për të kuptuar nëse ledzimi i faqeve të publikuara është kryer nga motorët, si dhe me qfarë rezultatësh, dhe kjo duke i urferuar fjalve kyqe të pranishme në SERP. Ky është një kontrol shumë i rëndësishëm, dhe duhet ju jap një rezultat pozitiv të tipit kaq faqe janë lexuar dhe kaq fjalë kryqe janë pozicionuar. Në fund, do të duhet të kujdeseni për kontrollin ciklik të rrjedhave apo ndryshe flows. Dhe kjo është gjithashtu shumë e rëndësishme sepse ju ndihmon të kuptoni si ka filluar fushata juaj dhe si po vijon përmbyllë se do të jetë gjithmonë kryim i fjalve kyqe të afta për të depërtuar të klientët e interesuar në produktet dhe shërbimet tona. Këto interesa kuptohen ndërkohë duke monitoruar për shembul frekuensat e ngritjeve të kërkimit organik. Një frekuens ngritjeje e ullët është një kohë që ndrimi e gjatë në analitika që të regojnë se si fluksi organik që vjen në faqe në përmjet fjalve kyqe të aplikuara Duke gjetur atë që përshtatet në respekt me atë që po kërkon, nuk largohet, pra nuk ngrihet. Të mësoni të lexoni mirë analitikat do t'ju ndihmoj gjithmonë e më shumë. Keni për të parë. Ju faleminderit.